Mirë, inteligjenca artificiale, tani më është bërë një realitet. Inteligjenca natyrale dhe inteligjenca artificiale, për cilën do flasim me profesor Niko Tahirajn nga Cisco Networking Academy School of Informatics. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, profesor. Mirë se ka. Atëre, si mund ta përkufizojmë të inteligjencë artificiale, e cila duke që ta ka përfshirë të gjithve, ndoshta edhe duke e përdorur dhe pa e ditur në fakt që jemi duke përdorur inteligjencë artificiale? Po, inteligjenca artificiale mund ta përkufizojmë në këtë mënyrë, është programimi nga ana softuerike dhe hardwareike i disa pajisjeve, të cilat mendojnë dhe veprojnë njësoj si një person human, duke zgjidhur problemet afërsisht si personi human ose ndoshta edhe më mirë. Mhm. Tani, më mirë. Na kesh më mirë. Përkufizim. Pra këto janë makina që mendojnë. Dhe le të bëjmë një dallim, profesor, se sot përdoren shumë terma. Përdoret për shembull termi smart apo inteligjent. Televizori është inteligjent etj etj. Po inteligjenca artificiale nuk është vetëm kaq për të qenë smart e një pajisje, është më shumë se kaq. Një pajisje që mëson, një pajisje që ndryshon, që e zëm mëson gjyshim thoshte tabiatet e tua. Apo jo, dhe përshtatet me ty. Po, përshtatet. Atëherë është e përbërë nga ana softuerike dhe hardwareike. Përdoret një material që quhet materiali është materiali i cili gjatë të evitoj përplasjen nëpërmjet sensorëve, inteligjencë, imagjino që kemi një robot në shtëpi që flas me njerëzit. Atëherë përdor si thua algoritmat dhe algoritmet jo vetëm që programohen, por gjatë fazës së përdorimit vazhdojnë të mësojnë duke rishkruajtur sende, duke rishkruajtur veprime të ndryshme, kështu që memorizojnë informacione njësoj si një person human. Kuptohet edhe më mirë se sa personi human duke memorizuar ato. Informacionet që memorizojmë mund të jenë informacione të cilët neve ja japim dhe ja tregojmë disa herë, një herë ose disa herë, varet nga lloji softueri që është përdorur, nga algoritmi. Dhe në këtë mënyrë ai memorizon informacionet, objektet, krijon librari të ndryshme, krijon, si thua, foldera të tij, të cilët kur i duan vetë i hap, i rilexon dhe na jep përgjigje. Sipas llojit të funksionit që duhet të ketë ky robot. Si mund ta hyjë në punë apo deri ku ka ecur inteligjenca artificiale, pra që ne e përdorim në fakt, atë është bërë një përdorim. Se mund mos a di. Po, fikse dhe mbase. Atëherë, derisa ne thamë do të thënë që inteligjenca artificiale robotin do na duhet në momentin ka hyrë në punë, do hyjë në punë, do na duhet si në shtëpinë tonë për të ndihmuar për punën e shtëpisë. Do na duhet për operacionin online në mjekësi, të cilët mund bëhet operacioni në tavolinë, në thonjëse, në kuptimi që mjeku mund të jetë disa kilometra larg, 10 apo 100 kilometra larg nga një salë operacioni, nëpërmjet një roboti, atëherë rrit precizionin duke evituar prerje të ndryshme të panevojshme, sepse ky robot, kjo inteligjencë artificiale do të ketë shumë precizion të lartë. Gjithashtu, inteligjenca artificiale do të përdoret për në të gjitha, si thua, anët e jetës, duke përfshirë edhe në ndërtim, në mjekësi që e tham, në shkolla, përsa e përket survejimeve të ndryshme, që ne mund të jemi largë shtëpisë tonë dhe të kemi dikë në shtëpi cili merret me, duke, si thua, tërguar kujdes për shtëpinë, për ruajtjen e saj, duke u lidhur në remote me këtë inteligjencë artificiale, duke pasur një bashkëveprim. Algoritmet që përdorin janë algoritmet të cilat janë machine learning dhe deep learning. Po, ja, po, shohim një imazh pikërisht e besoj që e tregon mirë edhe këtë që ju po thoni. Robot me dimensione nga më të ndryshmet, aty duhet kemi disa fotografi ku kemi robot që të cilët kanë një lëkurë artificiale dhe me shumë sensor të cilët përdoren për bujqësinë, duke matur temperaturën e tokës, duke matur lagështirën, duke vepruar dhe duke na dhënë të dhëna kur do bëhen mbjelljet. Po, i kemi ato foto, në fakt, mbas edhe do t'i komentojmë pas pak. Po, ndryshme. Interesante për shembull është edhe ai GPS-i që ne përdorim shpesh, ose ai trafiku që blendi lexon çdo mëngjes. Ose përse e përket, ajo është një IoT e cila, ajo të gjitha futen në inteligencë artificiale, por janë IoT të cilat marrin këto informacione dhe i transmetojnë një kompjuteri, një inteligencë artificiale, një kompjuteri inteligjent artificial i cili pas andaj kryon trafiqe, grafiqe të ndryshme, në cilat në tregojnë se si ndodhë. Êshtë interesant, dhe dojë që të zhyteshim pak edhe në
përveç aplikimit të saj edhe në kuptimin se kur ka filluar edhe ku do të shkojë kjo inteligjencë artificiale, sepse ju thoni që kompjuterat janë duke mësuar gjithnjëherë më shumë, ndërkohë që njeriu e ka një farë kufizimi kapacitetit trunor tonin, por këta s'kan për kufizim. Pyetja është kur do të ketë ajo që singulariteti, pra momenti kur inteligjenca artificiale te i kalon inteligjencën njerëzore. Po, kjo pritet të ndodhi. Do të jetë frikshme kjo, po ta mendosh. Edhe pastaj jemi ne në dorë atyre dhe jo ata në dorën tonë. Inteligjenca artificiale do jetë, si thua, do të lotë rol negativ vetëm në atë moment që të jetë kundër humanitetit. Në të gjitha rastet e tjera, sado që të jetë zhvillimi i saj, do jetë një anë pozitive dhe një zhvillim i jashtëzakonshëm për popullsinë, për njerëzimin, për humanitetin. Inteligjenca artificiale do mundësoj që neve të punojmë më pak. Të ulet orari punës, tek në rast se njerëzit punojnë 8 orë, punojnë 6 orë. Me të sigurt, me të drejtë. E kanë premtuar të kanë 100 vjet që do rriten. Po do ketë një kamionist, nuk do jetë më, do jetë autopilotuar, kështu që në vend të tij shteti do të rrisë taksat. Ati biznesi duke... Do punojmë më pak, do të thotë që do rritet papunësia, apo do bëjmë... Jo, njerëzit do adoptojnë ose do i përshtatem punëve të tjera. Çfarë do bëjmë? Do shfrytëzojmë kohën, do të bëjmë të tjera, hobe të tjera. Tash po hyn në një kështu, po ngacmojmë pak në filo, jo, e di se ka qenë një premtim që do punonim shumë më pak kur hyn në punë makineritë, gjërat e tjera. Lexoj revista të para 100 vjetëve që thoshin që tani do ishim duke bërë qef, do 3 ditë në javë, vaj, dhe nuk ka ndodhur. Ne jemi zhytur deri këtu saqë WhatsApp-i deri 11 natës nuk të lë pa punë. Do të them që varet se si e përdorësh. Kjo është punë krijuar, WhatsApp-i. Patjetër. I kemi hapë punë vetës pa krijojmë. Ne krijojmë punë pa punë. Në të kaluarën, ata që ishin lordë, ata që ishin para, nuk punonin. Sot ke Bill Gatesin, ke Elon Muskun që pa matje, ke Jeff Bezosin, këta kanë paratë e dynjanës, këta nuk rrinë dot pa punë. Shumë pesë mëngjesit deri në, do të them, njeriu me sa duket e kërkon këtë gjë. Po pyetja që kam është kjo. Në ndryshim nga inteligjenca njerëzore. Se po ti japim për shembull një kalkulim, ti thua sa bëjnë 1 milion herë 150 milion i futi një pikë shtatë atje të ngatuar, ai ta kthen. Të kthen për një më njëherë. Po nëse unë i them, ku diun, era një çift që mbahen për dorë, ti them çfarë po ndodh këtu? Kompjuteri më jep dot përgjigje mua? Po, se çfarë është dashuria, çfarë është ngrohtësia, çfarë është? Nga ana sentimentale absolutisht jo, nuk do të thoshë që na jep. Do të thoshë kjo pjesë, po. Nga kjo pjesë kuptohet që sentimenti i personit human nuk mund të paragonohet me sentimentin në thonjza të një. Për shembull të vlerësoj Davidin e Michelangelos. Ta kuptoj apo të na. Po, mund të vlerësoj, mund të bëm vlerësime sepse tek algoritmet të programimit që është bërë nga ana softuerike, përmbahen në database-në tia shumë dhe shumë e shumë riga, rrjeshta, si thua, programimi të cilat kanë një pyetje dhe një përgjigje afërsisht si pas pyetjeve të ndryshme që mund të ketë një person human. Imagino për zer fixit, për shembull, ku ka, po krijohet, aty kisha tek një disa robote të cilat janë afërsisht të lartë rreth 1,80 m centimetër, të cilët realizojnë ndërhyrje në vende shumë të rrezikshme duke i dhënë komanda, për shembull hapat valvën atje, hapat portën e cila na bllokon daljen, siç është këtu, na bllokon daljen ose hyrjen të personave që duhet, që janë brenda ose që duhet futen brenda, të spostojnë gurë apo si thosh peshat e jashtëzakonshme që një person human nuk mund të spostoj dot. Inteligjenca shtëpiake këtu si që kemi smart në shtëpinë tonë dhe kjo është një nga shumë apo atë që thash përsa i përket bujqësisë ose përsa i përket edhe terreneve robot me katër këmbë të cilët mund të futen në terrene të vështira njësoj si ato. Boston Dynamics i kemi parë disa herë që ka Boston Dynamics një kompani amerikane që prodhon ata robotët që hapin dyert vetë, duke si qenë të frikshëm, janë ata në drejtë. Janë të frikshëm, po kanë një si thos smart materials, më thënë material smart i cili është i përshtatshëm përsa i përket përplasjeve të ndryshme dhe njeh edhe në bazë të sensorëve se përplasja është me një person human apo është me një mur apo është me një dërasë apo me hekur nga ana e sensorëve. Ja, po shohim edhe në këtë foto, profesor. Në këtë foto këtu, kjo është në një prezantim që në 2015-ën, në janar 2015, kur Cisco në bashkëveprim me një nga bizneset e cila merret me programimin e
këtyre, si thua, inteligencë artificiale dhe të robotve, dhe këto janë një robot shtëpiak. Përsa i përket çmimeve që ju pyesni gjithmonë, kushton 250.000 euro. Po, 250.000 euro. 250.000 euro. Dhe? Kaq. Pastaj kaq. Ka probleme pastaj, probleme në kuptimin që duhet zgjidhë problemi baterisë, sepse bateria që ky përdor afërsisht vetë një orë e gjysmë, gjë që duhet të zgjidhur kjo. Materiali që përdoret që përplasim me njerëzit, mos të evitoj përplasim, gjithashtu apo përplas, mos të krijoj probleme nga ana e shëndetit. Gjithashtu komunikohet, shoqërohet me të, mund ta përdorësh kuptimin që në momentin që del nga shtëpia, për të shoqëruar me ta, për të folur, për të kaluar kohën, për të kërkuar një kafe, për të kërkuar... Shoqërohesh me robotin, me përdorën e me robot, po, mund të marrësh, po për tjetër. Po e ma një kohë e olonë që delë gjyra me një robot. Gjithashtu mund të përdorësh të urdhësh që të është një kafe, mund të bëj kafe dhe si pas dëshirë, si pas lojt kafes, ka forët kafe të shkurë, të të gjatë, kapuqo, e tjera. Po, ka limitet e tia, kuptohet, nga ana sentimentale, tham, që nga ana sentimentale nuk mund t'i afrohet kur një personi uman. Po nga ana tjetër, ne ta përdorim... Po ne po them nga robot se çka kërkon. Se mund t'i afrohet, mund t'i mos t'i afrohet dot. Po është interesante, me gjithë, se tani, pasaj lindin e dilema etike, se e them, unë e kuptoj, që ti e thua që kjo është potencialisht e mundur, jo se pa këshillon që dalësh rrugës me një robot, përkohë që mund t'kesh njerëz e shoqëri njerëzore, pra, për ta pasur, po teknikisht është e mundur. Dhe kemi parë për shembull që të aplikohet profesor në azilet të pleqshve për shembull. Ku është e nevojshme që të ketë po një asistent shoqërore, domethënë një krijojnë iluzionin e bisedës, iluzionin e shoqërimit, pra kur duhet për orë të tëra, po themi, apo jo? Po, për persona të cilët janë me aftësi të kufizuara, që të mund të bëjë një seri gjërash, atëherë nëpërmjet komunikimit me zë, me robotin, ai mund të bëj këtë veprim, pastroj shtëpinë, merrem këtë objekt ose apo këtë gjë që më duhet, të sposto divanin, bë kafen, gatuaj. Do të thëmë veprime që në cilët personat që janë me aftësit kovizuar nuk mund t'i bëjnë dotë. Dhe kjo do jetë një gjë shumë fantastike për të ardhmen. Është në zbatim. Këj roboti që pa më ty janë bërë 2 nga Italia dhe janë quar në vënde, dhe janë 30. Një 30 copë të bërë dhe të shpërndarë në të gjithë botën. Më duke se kësha dhenë edhe hartën aty, të cilët janë veprim. Po përdoren, po gjën kush janë gabimet, si mund të përmirësohen, si mund të zgjidhet problemi i baterisë në shtëpi që ne duam 24 orë apo 10 orë apo 15 orë që ta përdorim në shtëpinë tonë, si mund ta karikojmë, si do të realizohet, sa kohë zgjat kjo, si thosh, rimbushje nga baterive. Janë hapa shumë interesante. Ka vetëm një, ka një disfavor të vogël kjo, se përballet edhe me filmat, edhe me pritshmëri shumë të ngritura nga filmat ku robotët bëjnë gjithçka, se në fakt është Will Smith. Aty na prezantuar për herë të parë, në fakt. Kjo realitet kështu. Dhe kur i krahason me kinematografin, duke ende të thjesht nga ato çfarë janë të mundur atje, por duhet që është një çështje që po. A ka një vend profesor që është më në avangard në përdorimin e kësaj inteligjencë artificiale? Cilat janë vendet që e bënë tepër në përdorim? Vendet që... Japonia, pikërisht për thoshtë që parë, më thënë, Japonia ka marrë nga Italia, i ka propozuar dhe Italia ka shitur, 2 prototipët e parë në Japoni. Edhe Japonia... Pra ti përdoj që është Italia që ishet Japonis, pra letë mos amendojnë Japonisë... Janë propozuar, janë kërkuar këto, me disa karakteristika, dhe këto karakteristika Italia e arriti, më thënë Gjenova është kjo qëndra e instituti përse përket inteligencë artificiale, ku punojnë një seri, më thënë, ingjinerash, elektronikë, fizioterapista, sepse mund të thoshtë, dhe rojë që parë, mund të bëj fizioterapi. Më thënë, mund të zgjidhë probleme nga më të ndryshme. Që do të fizioterapi pra masaje? Po, masaje. Masaje fizike, pra. Masaje fizike, trajtime të ndryshme fizike. Mund të imaginoj se ku përshkon kjo, mas masajit. Mirë, po është një ardhë që... Po është Amerika, se po më pyeste ku shë janë vëndet. Amerika, Japonia, Italia, Europa, po më thënë ka projekte të ndryshme të cilët po shpenzon jashtë mase përse e përket inteligjencë artificiale dhe IoT-së. Shumë interesante kjo bisedë. Mirë, është vërtet shumë interesante. Duket se mund gjithçka, ëh,
po materializohet në këtë marrëdhënie kështu me teknologjinë, marrëdhënie sa e ftohtë, po edhe përgatitë Olona se në një të ardhme shumë të afërt do zhvendësohesh një speaker me. Po e di, e kemi parë, po. Kjo më tremb, me thënë vërtetën, po deri atëherë besoj. Prandaj ne sa herë që kalojmë kështu heqim fjekë robot dhe gjithëndaj. Kështu faleminderit profesor Niko Tahira, i zonë sotrim për të folur për inteligjencën artificiale sot dhe mënyrën se si po ndryshon jetën tonë, kamionistët po i nxjerrin jashtë loje. Speaker televiziv janë të radhës.